Të lindurit në ditën 21 të çdo muaji. Më dëgjoni me vëmendje, që ju them. Jeni prototipi njeriut me fat, sepse zotroni një kombinim fatlum të personalitetit interesant me një forcë tërheqëse me të vërtet magjike. Megjithëse ju pëlqen të mendoni në mënyrë të pavarur dhe të merrni vendime personale, mund të punoni shkëlqyshëm edhe në ekip. Jeni një qenie e shoqërueshme, jeni i pëlqyeshëm nga të tjerët, por dhe ju vet pëlqeni shumë njerëz, pavarësisht nëse është fjala për meshkuj apo për femra. Jeni i talentuar në shumë drejtime dhe përpiqeni të kombinoni të gjitha si në jetën profesionale, ashtu dhe në atë vetjake. Por ndonjëherë jeni i prirë të shpërndaheni pak si shumë. Ruajuni nga kjo gjë. Përdoreni energjinë në një drejtim të vetëm nëse dëshironi që me të vërtetë realizoni diçka.